quase kaq vite punë me mira fëmijë dhe prindër në një rrugëtim të gjatë për më shumë se 2 dekada, duke filluar nga koha kur autizmi nuk njihej dhe trajtohej në Shqipëri për të mbritur në trajtimet bashkëkohore, pas një eksperiencë të pasur që ka filluar nga ajo çka na ofronte dija dhe koha, jam rritur duke kuptuar autizmin, duke kuptuar se si mësojnë fëmijët me autizëm, se si ndikon autizmi në jetën e fëmijëve dhe të prindërve. Sot vi me këtë pasuri të madhe dijeje për t'ju dhënë mundësinë fëmijëve dhe ju prindërve që ta shihni fëmijën në potencialin e tij të plot, duke pranuar si një qenie njerëzore që vjen për ju dhe do të rrugtoj me ju.